Në muajin gusht, bilanci i ngjarjeve kriminale ka qenë i frikshëm dhe bashkë me të edhe numri i viktimave. Vetëm gjatë këtij muaji në vendin tonë janë regjistruar 13 ngjarje kriminale me 16 të vrarë. Në media raportohet se bilanci i këtij muaji shënon rekord pasi krahasuar me 2017-ën e në vazhdim, krimet janë trefishuar. Nga 2017-a deri në 2021-shin në gusht u regjistruan respektivisht 4, 3, 7, 6 dhe 4 vrasje. Sipas shifrave në muajin gusht të 2022, numri i ngjarjeve kriminale ka qenë 13. Shifër kjo e trefishuar me një vit më parë. 16 viktimat e këtij muaji janë vrarë në atentate, për motive të dobta, por edhe në krime familjare. Kështu përmenden dy vrasjet e dyshishta që ndodhen në harkun e 24 orëve në 29 dhe 30 gusht, në Lezhë dhe në Tiranë. Ndërkohë, e rëndë ishte edhe vrasja e 7 vjeçares Jonada Avdia në 2 gusht nga ish efektivi Arjan Tase në plazhin e Himarës. Autorët e disa prindjarjeve kriminale të ndodhura gjatë këtij muaji janë arrestuar, ndërkohë që autorët e atentateve vijojnë të jenë ende në kërkim. Edhe shtatori ka nisur me atentate, pasi në datë 2 u ekzekutua në hyrje të shtëpisë Ismet Çekoria nga një person i maskuar dhe me motociklet.